Shkojmë tani në një lidhje të drejtë për drejtë nderuar shikues me një futbollist të Vllaznisë, është zoti Ndriçim Shtubina. Zoti Shtubina, përshëndetje. Përshëndetje. Fillimisht ju pyes cila është gjendja juaj shëndetësore, jeni nënshtruar testit për koronavirusin? Po, kam bërë kontrollin dhe testi ka dalë negativ, kështu që është një lajm i gëzueshëm për mua. Nuk kam pas shqetësime, por ndisha të isha i sigurt duke bërë testin që ti je më sa më qetë edhe afër familjes teme. Ndërka që në lidhur me gjendjen shëndetësore të futbolistëve të tjerë, sepse situata në të shumtën e rasteve shkon zinxhir, apo jo, si është gjendja shëndetësore e tyre? Po, të drejtën, kjo situatë nuk është e mirë, duhet pas kujdes, sepse është një smundje që është ngjitëse, është një virus shumë i rrezikshëm. Unë bëj thirrje për gjithë shqiptarët që të kenë kujdes edhe të rrinë në shtëpi, sepse edhe unë vetë kam neglizhuar pak të drejtën këtë situatë, gjë që nuk është e mirë. Por gjithsesi unë kam kontaktuar edhe me doktorat dhe mbas testeve është dalë konkluzioni që unë të rrinë në shtëpi dhe të pastaj shohim testet e radhës. Si po e kaloni këtë periudhë? Të drejtën është e vështirë, sepse njëherë në fillim kisha siklet, pastaj kur mora përgjigjen e analizave që doli negativ, disi është më ndryshe, por prapë është e vështirë të rrish në shtëpi dhe Ne duke parë kuptoj. dhe fëmijët rrin afër dhe duhet t'i largoj dhe t'i kem distancë me ta. Po për një futbollist, sa e vështirë është, përveç se një individ, një qytetar, për një futbollist që të qëndrojë izoluar? Është shumë e vështirë, sepse një futbollist hub shumë gjana kur rrin në shtëpi. Është merrpesh shumë dhe shumë e dëmshme për futbollin, por gjithsesi duhet njeku rregullat e mjekëve edhe qeverisë që janë vuar, sepse nuk përndryshe do kemi shumë shumë probleme. Por këshilla jeme është që duhet zbatojmë çdo këshillë të mjekëve, sepse ata janë specialistët e kësaj pune. E kuptoj. Ju si e shihni të ardhmen në rifillimin e sezonit? Sa e vështirë do të jetë për të rinisur? E vështirë është, duke parë situatën e keqe që ndodhemi, është e vështirë, por unë kam besim që do dalim nga këtë gjendje, shpresoj sa më shpejt, por uroj që çdo shqiptar të jetë mirë, që të dalin sa më shpejt nga këtë gjendje, pastaj të vazhdojmë edhe futbollin. A keni marrë ju ndonjë garanci për sa i takon anës financiare? Po, nga anën financiare kena marrë garanci, por janë disa procedura që, sepse ne jena një klub që funksionojmë me bashkia dhe çdo gjë ka qenë korrekte, por gjithsesi duhet njëkur ato procedura që unë nuk jam i informuar, sepse nuk e di shumë mirë. E kuptoj. A keni ju një mesazh për qytetarët e Shkodrës, sepse Shkodra po shfaq raste të shtuara të personave të infektuar, të prekur nga koronavirusi. Çfarë do t'ju thonit atyre? Mesazhi im është që ndjekim rregullat që kanë vendosur mjekësia, mos neglizhojnë sepse allu neglizhova një rast e ja që ndolli. Mesazhi im është që të paktën qëndroni në shtëpi dhe zbatoni rregullat e mjekësisë, sepse përndryshe do kemi shumë probleme. Shumë faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit.